Shikues të nderuar, ju përshëndes. Ja ku po ritakohemi edhe sot këtu në ekranin e NTV në aktualitet për të folur për aktualitetin nga vendi dhe nga zhvillimet rajonale, pse jo dhe ato ndërkombëtare. Si zakonisht do ta nisim me aktualitetin e zhvillimeve në vend, pikërisht sagën e Erion Veliajt nga Këshilli Bashkiak në Këshillin e Ministrave e më tej në Gjykatën Kushtetuese për të përfunduar tashmë tek dekreti i Presidentit për zgjedhjet e 9 nëntorit 2025, zgjedhjet e parakohshme edhe në Bashkinë e Tiranës veç 5 bashkive të tjera. Kam kënaqësinë që për këtë çështje të flas drejtpërdrejt me zotin Fatmir Merkoçi. Zoti Merkoçi, faleminderit që jemi së bashku, të përshëndes. Përshëndetje dhe juve, faleminderit për ftesën. Po e nis me atë që bëri Presidenti i Republikës Bajram Begaj që dekretoi zgjedhjet e parakohshme vendore të 9 nëntorit, megjithëse ankimimi i zotit Veliaj ka shkuar në Gjykatën Kushtetuese. Sipas jush, bëri mirë apo ka bërë gabim me këtë dekretim? Do duhej të kishte pritur Gjykatën Kushtetuese, si si e gjykon? Është që ne kemi arritur të mafia, kjo nuk diskutohet, por ditë për ditë tregojnë më shumë që kushtetuta është një paçavure që nuk e pyet njeri dhe nuk do të dijë më njeri për të, sepse e ka të sanksionuar në mënyrë taksative në kushtetutë, e zeza është e shkruar mbi të bardhë që në momentin kur bën një ankim Gjykatën Kushtetuese priten të gjitha procedurat, pra presidenti nuk kishte të drejtë ta dekretonte datën e zgjedhjes për Tiranën, flasim për Tiranën në atë datë që cakton presidenti pa mbaruar gjykimin dhe shqyrtimin në Gjykatën Kushtetuese. Për sa Gjykata Kushtetuese e mori, e regjistroi si dhe e bëri publike njoftimin, do të thotë se dhe presidenti publikisht e din që ky ankimim ka vajtur dhe është edhe relatorja e çështjes. Kështu që presidenti nuk do ta dekretonte. Presidenti lexoi atë që kishte shkruar Rama në atë qeverisë që nuk është kompetencë e gjykatës kushtetuese, por është e gjykatës administrative. Por në të dyja rastet, e para një herë që nuk bën dot interpretim, Presidenti i Republikës nuk interpreton Kushtetutën, ai është ruajtës i Kushtetutës dhe jo interpretuesi, interpretuesi është Gjykata Kushtetuese dhe nuk e legjitimon dot presidenti se në ç'gjykatë do shkojë çështjen e se në cilën gjykatë shkon është personi që e cakton dhe gjykata vendos nëse e merr në shqyrtim apo e dërgon çështjen në një gjykatë tjetër, pra tek ajo që këta pretendojnë në gjykatën administrative. Gjithsesi, ishte një veprim jo i nxituar, por dashakeqës dhe me urdhër dhe tregoi se Presidenti i Republikës nuk ka më asnjë lloj tagri si president, por është thjesht një noter i qeverisë apo i vetë Ramës, atë që i sjell Rama, presidenti e firmos pa e parë, pa e bërë, megjithëse ka një shpurë të tërë aty me juriste, me këshilltarë të cilët minimalisht duhet ta kishin këshilluar për këtë veprim apo këtë dekretim që ai bëri. Është, domethënë, të hedhësh gjykatën, tashmë të hedhësh gjykatën kushtetuese poshtë, por i ngelet gjykatës kushtetuese tashmë të vejë dinjitetin e saj në vend me një vendim të shpejtë për të vënë tash legjitimitetin e saj në vend. Personaliteti i gjykatës kushtetuese nuk duhet të jetë në këtë nivel kaq të ulët, sa presidenti apo kryeministri i vendit të futet në lojra politike. Kushtetuta është e paprekshme sipas tyre, pavarësisht se themi të drejtën, unë gjithmonë e kam quajtur me nder kushtetutë dhe dolëm atje ku e quajta që reformën drejtësi, që kjo nuk është kushtetutë për Shqipërinë, por paktën këtë kushtetutë që vetë e aprovuam, vetë e bën, vetë e katranosën, të paktën këtë të kishin zbatuar. Dhe aty e ka në mënyrë taksative, nuk është puna se ka lë vend për interpretim të njërit apo të tjetrit. Këtu nuk ka lidhje krahu apo kë mbron ti, domethënë, këtu flitet thjesht për ligjin dhe për kushtetutën. Ligji dhe kushtetuta nuk e lejon. Këta po përpiqen që ta trajtojnë, pra këta që po them janë pro këtij vendimi të presidentit Begaj, përpiqen që shkarkimin e zotit Veliaj. Me propozim të Këshillit dhe finalizim të Këshillit Bashkiak dhe finalizim të Këshillit të Ministrave, po përpiqen ta trajtojnë si një vendim politik, pra që mund të ankimohet në gjykatë administrative si i tillë, pa lidhje me nenin 115 Kushtetutës. Në fakt, ky është debati që që po përpiqen të të, të vendosin në opinion publik. Nuk mundet, kurrsesi që Presidenti i Republikës të marrë një një veprim të tillë. Nuk e cakton Presidenti i Republikës se ku shkon se ku shkon ankimimi, a në gjykatë administrative a në gjykatë kushtetuese. Ajo që është më kryesorja është sepse kemi të bëjmë me kompetencat me kompetenca kushtetuese, nuk kemi të bëjmë, ai nuk ankimon një vendim të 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 qeverisë sepse i shpronësoi pronën. Qartë. Edhe po po godet VKM-në e e qeverisë. Edhe do shkojë në gjykatë administrative, është shumë normale, shkon në gjykatë administrative. Këtu flitet për interpretim kushtetues. Unë jo pa qëllim, jo pa qëllim e kam përmendur edhe edhe herë tjera, po edhe në shkrimet e mia e kam përmendur që kemi precedentin Berisha. Precedenti Berisha ishte që nuk shkonte edhe Berisha nuk shkonte në parlament pikërisht dhe ata kërkuan t'i heqin mandatin. Kërkuan t'i heqin mandatin dhe gjykata vendosi jo, tha. Nuk i hiqet mandati sepse ky njeri nuk është se nuk do të shkojë në parlament, por në pamundësi të justifikuar se ligji e ka e ka detyruar që të qëndrojë arrest shtëpie. Erion Veliaj është arrest burgu. Dhe këtu nuk kemi të bëjmë me fajësi me pafajësinë e Erion Velisë. Nuk kemi të bëjmë fare me gjykimin e Erion Velisë. Këtu kemi të bëjmë me institucionin. Dhe ky institucion Por mos harrojmë edhe atë atë tjetrën, se Rama po tregohet shumë shumë i shpejtë, shumë i me urdhra, me me vendime, me e, e kupton për të tregu forcën e tij. Sepse ne kemi raste të plota, ti ke Shkodrën për shembull, Voltana Ademi ka nejt 4 vjet pa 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 e zgjedh njeri. Qartë. Dha dorëheqjen ai tjetri, nuk u nuk u betua dhe mbeti Voltana Ademi dhe nuk mor mor njeri me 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 zhdekretime, me dekretime, me urdhra, me me më the e thash. Që edhe aty e kishte kryeministri e kishte në dorë. Unë e kam thënë që në fillim, kryeministri e ka në dorë të shkarkoj të shkarkoj kryetarin e bashkisë. Por gjithmonë konform rregullave. Ai ai ka shkarkuar në mënyrë arbitrare, duke e ditë shumë mirë që ka një kushtetutë aty. Dhe duke e ditë shumë mirë që Erion Veliaj do ta do ta do ta do ta kundërshtonte këtë vendim në gjykatë. Po përveç gjykatës kushtetuese nuk, po edhe nëse do ta merrte po. në gjykatën administrative, ata që e mbrojnë këtë këtë lloj versioni. Edhe mund të bënte mund të bënte sigurim padie. Do merrte, do merrte, do kërkonte sigurim padie. Sigurimi i padisë që do bllokonte procesin. Bravo, sigurimi i padisë që bllokon procesin, kështu po. që jemi në të njëjtat kushte, nuk ka rëndësi se kush gjykatë, mjafton që ky vendim është është i apeluar. Pra, ky ka bërë ankimim. Qartë. Qartë. Nuk ka, nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi ke gjykata kushtetuese apo gjykata, këta që të bëjnë këtë lojë në gjykatës kushtetuese, por ama kur kur këtu flitet për dy pushtete, pra pushtetin, pushtetin qendror dhe pushtetin lokal janë të dy të pavarur. Dhe këta të dy, dhe unë tash nuk mbroj Erion Velinë në këtë rast. Dhe këtu nuk bëhet çështja për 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 Erion Velinë personale. Nesër mund t'i ndodhi dikujt tjetër, një bashkie tjetër, një, domethënë, u ngrika, u ngrika këshilli bashkiak, merr ai vendim se s'i pëlqen surrati atij kryetari që ka dhe e heq edhe kryeministri nuk i pëlqen as kryeministrit edhe e marrin e dekretojnë edhe e heqin. Dhe presidenti e firmoska dhe domethënë çdo gjë në dorë të Ramës, atë që do Rama atë do bëhet. Kjo është e gjitha, nuk ka, nuk kemi të bëjmë këtu me me një me një shtet të së drejtës, me një shtet ligjor, ku ligji është është mbi të gjitha, kushtetuta është mbi të gjitha. Si mundet këta ta ta ta, ta shkatërrojnë këtë këtë lloj sistemi? Dhe unë jo pa qëllim kam thënë, o zotri, këtu ka ra sistemi, ta duan apo s'duan, këtu ka ra sistemi. Sistemi i tillë, një një republike parlamentare ka rënë në Shqipëri, ka dështuar, ka ka pjellë vetëm diktator. Ky lloj sistemi ka pjellë diktator. Në historinë e Shqipërisë, merre historinë e Shqipërisë nga themelimi i saj deri më sot, Republika parlamentare është ajo që ka pjellë diktaturën në Shqipëri. Ne jemi për një sistem tjetër, nuk është më kjo, ka dështuar. Qartë. Ky sistem ka dështuar. Qartë. Në fakt se këta duan ta mbajnë me thonja me njërën tjetrën. Po për dështu ka dështu. Dhe po e tregon dita ditës që është një sistem i dështuar. Ky ky pjell diktator. Qartë. Dua që ta ta kaloj pak më më politikisht tani këtë çështje. Nuk e di nëse kjo që ka ndodhur, pra ankimimi i, i Veliajt në Gjykatën Kushtetuese dhe kundërpërgjigja, po themi, e siç ndoshta do thoni ju, e Ramës përmes presidentit Bajram Begaj për të dekretuar datën e zgjedhjeve, apo çon një konflikt, po them, mes të dyve, një, një konflikt i cili do të na hap shumë shumë lakra. Pra do të na hap shumë shkelje që janë bërë, sepse dikush do ta çojë dikë deri në fund. Tashti Erion Veliaj e ka marrë, e ka marrë atë rrugëtimin e luftës së hapur për sa kohë bëri bëri ankimimin. Erion Veliaj e ka marrë e ka marrë të hapur luftën tashmë. E ka hap luftën me me Ramën. Unë dikur ju kam thënë që Erion Veliaj ka fol. Kodi që dërgoi në atë kohë ishte para një muaji ishte ishte kodi që Mblidh veten se ku je. Dhe po të shofësh tash tashmë po po edhe vetë Rama nuk po di më se ku është. E kupto, ai mundohet tashmë me të gjithë thonjtë edhe forcën e tij për të mbajtur për të mbajtur atë karrigen e kryeministrit të cilin e ka me urdhër. Këtu është një luftë politike e pastër, nuk është në mes dy klaneve brenda Sorosit janë dy klane, klani i Erion Veliajt dhe klani klani i Edi Ramës. Të kuptohemi drejt. Nuk është problem. Rama, Rama këtë vendim që ka marrë sot e ka dhënë, e ka dhënë nëse ju kujtohet në momentin kur ka qenë me Erion Veliajn në në Amerikë, ku Rama ishte me me Xhoxhin kurse ky ishte me Aleksin dhe nga nga takim, nga ai takim, të paktën kjo është 100% e sigurt, se është nga person që ka qenë aty brenda. Dhe Rama ja ka thënë cop, ty pushka top të botë, po unë pa shku deri në fund kësaj pune, po me fjalorin e Ramës, domethënë, unë s'mund ta përdor atë fjalor, nuk, nuk lej pa ta bo, domethënë. Dhe a realisht erdhi dhe e bëri, unë këtë e kam deklaruar që kur, që kur është bërë ky debat, që kur kanë qenë në Amerikë, kur janë kthy nga Amerika, unë e kam deklaruar dhe realisht ndodhi kjo që ndodhi, pra është, unë e kam thënë që Rama do shesi çdo njeri, do, do mundohet të bëjë çdo lloj gjëje, jo vetëm për të mbajtur postin e e kryeministrit të Shqipërisë, të cilit e kanë me urdhër nga Gabala për ta mbajt, dhe po të shihni dhe dhe talljen që u mundua të bëjë me me Macronin në takimin që ishin që ishin sot, kur i thoshte Po, që po. a që i thoshte që na uro ti se na presidenti Trump na na bëri këtë në në e kupton na vuri paqen se ai ai punon shumë e bën shumë pra ky i ka hap domethënë Soros i ka hap luftë ose Trump i ka hap luftë Sorosit dhe këta përgjigjen me me gojën e Ramës në mënyrë në mënyra të ndryshme në forma të ndryshme ajo që kam thënë që Rama nesër do sjelli në parlament do sjelli edhe edhe ligjin e gjinive atë atë lloj atë lloj ligji që po po Bajram Begaj pa me paturpësinë e tij e ngriti në në OKB, e diskutoi pra në OKB si një nga ligjet që duhet duhesh për të drejtat e njeriut e më the e thash. Kështu që këtu kam kemi të bëjmë me një luftë politike, po jo luftë politike është lufta politike edhe brenda llojit, por edhe edhe mes mes dy dy kampeve të djathtës dhe të majtës. Po jo kësaj djathtë që kemi ne, ë, mos mos e ngatërrojmë me Qartë, me qartë, djathtën që kemi qartë. Se ne. do vim edhe aty, do vim. Thash, flas të djathtën të djathtën reale, atë konservatore, sepse Rama tashmë tashmë e ka marrë atë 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 petkun e e komandantit të jo vetëm të çerdhes që ka ndërtuar në Shqipëri, por edhe edhe në Ballkan edhe më gjerë. Duket duket që edhe në Europë qenka ky ai i dërguar i i Gabalës për të për të bërë atë luftën e famshme, ashtu siç e bëri para para 4 vjetësh, 5 vjetësh kur jo 5 vjet më tepër, domethënë 8 vjet sa i bie, kur tha që zgjedhja e Donald Trump është fatkeqësi e Po, botës. Përveç se një kryeministër nuk mund ta bënte absolutisht asnjë kryeministër tjetër. Kjo ka lidhje ndoshta edhe me atë të McGonigalit i cili u mundua, unë ja kam thënë, ai u mundua të kapi një kryeministër, jo të jo të kapi një person do si do, domethënë, sepse posti i kryeministrit të jep shumë atribute, të jep shumë gjëra. Kështu që Rama tashmë është në një luftë hapur, unë po them që e ka futur Shqipërinë në një luftë hapur me me të gjithë vendet të cilat të cilat pretendojnë ose janë Domethënë, o pretendojnë të të shkojnë në qeveritë e të djathtës konservatore, ose janë janë qeveritë e djathtës konservatore. Ata nuk e nuk e pranojnë kurrë. Domethënë Ramën nuk e nuk e shohin si si alternativë apo si si një partner dhe shqip, kjo është mungesa më e madhe që ka një Shqipëria sot. Ka një ka një detaj në qoftë në qoftë se mund ta mund ta fusim, është një detaj që po diskutohet shumë këto ditët e ditët e fundit, në qoftë se mund ta fusim në këtë luftën mes Veliajt, Ramës dhe opozitës aty në mes, në një televizion tjetër, një në një emision tjetër, një dëshmitar italian ka pranuar se u pagua për të për të sajuar akuza, pra bëri dëshmi të rreme sipas tij gjithmonë, kundër Erion Veliajt. Dëshmi të cilat, sipas Erion Veliajt, po të vijmë tani, ngritën protestat e opozitës dhe shtynë përpara procesin ku ai sot gjendet në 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 burg. Pra, nuk e di nëse e, e, e ke ndjekur këtë këtë detaj, këtë dëshminë e rreme po flas. Dëshmi të rreme, dëshmi të rreme për sa i përket Erion Velisë apo Edi Ramës apo kujdo, kujdo njeriu këtu në Shqipëri që merret me politikën nuk ka. Të të hiqeni nga mendja. Pse? Sepse deklaratat deklaratat janë të të prokurorit të, të Puljas i cili ka janë 6 vjet që i ka bërë këto deklarata, janë faktike. Ka ardhur një një gazetar dhe ka bërë edhe emision në në Shqipëri, edhe shefi i antimafias italiane, kujt ishte ai, mm -hmm. Që kishte blerë toka e pranonte, po nuk e dija se ishte i këtij apo i atij, kështu që këto janë tallavat që bëjnë që bën politika shqiptare, që fillojnë në momentin që duan të lëshojnë një njeri, fillojnë edhe hedhin edhe akuza karshi njëri tjetrit apo duke treguar se ky është lajm i rremë apo ky është lajm i vërtetë. Këtu nuk ka asgjë të rreme, as dhe të gjitha janë të vërteta për një arsye shumë të thjeshtë. Ne e dimë shumë mirë që droga punohet në Shqipëri, ne e dimë shumë mirë që politika shqiptare është e lidhur me grupet kriminale patjetër. Rama është një nga kokat e e e krimit dhe të drogës, se pa firmën e tij po e shohim që nuk bëhet dot më asgjë në Shqipëri. Gjithë kullat që ndërtohen, gjithë gjithë gjërat që bëhen, gjithë që shkatërrohen Shqipëri janë po me firmën e tij. Kështu që nuk ka asgjë, asgjë të të gënjeshtër në Shqipëri. Pavarësisht se këta mundohen ta ta lustrojnë, ta po. Diçka është është e gënjeshtër se ky tha këtë, po jo nuk është kështu, po është ashtu. Ça ça ka pak të gënjeshtër këtu që Rama ka fluturuar me me avion charter me me persona të të tjerë dhe ka transportu nuk dihet se çfarë. Që FBI-ja është në në është në hetim për Ramën për fluturimet që ka bërë, sepse Dumani nuk nuk iu përgjigj kësaj kësaj kërkese të të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe vetë vetë FBI-së, çfarë nuk është e vërtetë këtu, që ky ka ndërtu mafia në shtet, që del del një kryeministre në në OKB dhe deklaron që kartelet shqiptare po jo vetëm komandojnë drogën, po janë edhe të krimit të organizuar. Dhe kush është kush është ai që hap portat në Shqipëri përveç kryeministrit? Kush është ai që që fik fik radarat? Po pse është e pavërtetë që janë fik radarat në atë kohë nga Mimi Kodheli se do kalonte droga? Po pse është e pavërtetë ajo që unë kam botu që dy kontenierët në në portin e Durrësit u zhdukën mrena natës, dy kontenierë me drogë? Po pse është e pavërtetë ajo që që vjen vjen nga nga Kolumbia vjen kromi në në Porto Romano dhe ke kalata parë shkarkohet ke kalata dytë ke kalata dytë bëhet seleksionimi? Po pse është e pavërtetë që zhduken arkat e bananeve dhe Shqipëria është konsumatori më i madh i bananeve në Europë? Si, shqiptarët që janë janë vendi më i varfër, shqiptarët që që kanë popullsinë më pak, që po zhduket popullsia që ka konsumatori më i madh i bananeve në botë? Ky është ky ça është? Do që, që Erion Velia me këta janë marrë me gjithë u morën vazhdun me inceneratorin, po as Erion Velia është i lidhur me Ndraghetën nëpërmjet nëpërmjet Eko Tiranës, me firmën në në Verona. Që është me Ndraghetën kokë e këmbë dhe u shpall me 50 milion euro fitim vetëm për një vit. Ça është kjo? Gënjeshtër është kjo? Qartë. Kemi drejtësi, po. Ne nuk kemi drejtësi. Sepse po të ishte SPAK-u për atë që u ngrit, këta duhet ishin gjithë në burg. Sepse çdo grup kriminal, çdo grup kriminal, çdo trafik droge është i lidhur pas ka një politikan. Çdo kullë ka pas politikan. Si si qeka kjo që që kanë gënjeshtra? Qartë. Apo kur bien në burg këta fillojnë edhe edhe thonë kjo është gënjeshtër, kjo s'është gënjeshtër. Po të jenë burra të hapin të hapin letrën. Po Erion Veliaj do me dalë triumfator tashmë, po nuk bëhet gjyqi me me deklarata. Gjyqi bëhet me fakte. Dhe faktet janë konkrete. Qartë. Du se u thirr në Amerikë, u thirr pse nuk pse nuk zbatoi ato ato fakte që janë janë dërguar nga Amerika, dosjet kanë ardhur nga Amerika. Edhe nga Anglia. Se i din edhe edhe se prej miu që i kanë fut ato lek i din se ata i din. Qartë. Dhe ja ka Çfarë po bëjnë këta? Po bëjnë pastrimin e dosjeve. Ta din gjithë, po bëjnë pastrimin e dosjeve. Që të ulin akuzat. Por jo se ka gjë të pavërtet këtu. Qartë. Asgjë të pavërtet. Dhe ne jetojmë këtu. Qartë. Ta jetojmë. Edhe në tavolinë, po të ulesh në çdo tavolinë të gjithë flasin. Qartë. Dua të vi tani tek çështja e fundit, opozita. Meqenëse jemi para zgjedhjeve të 9 nëntorit, ë mazhoranca e ka zgjedhur një muaj kandidaten e, e vet zonjën Manastirliu, ndërkohë që opozita është një proces diskutimi, ka ardhur deri tani me dy emra, po mund të jenë edhe emra të tjerë, zoti Ermal Hasimja, zonja Edlira Çepani, mund të jenë edhe emra të tjerë, ndërkaq mund të zgjidhet njëri prej tyre, ende nuk e dim. Pyetja ime është si e sheh procesin e konsultimit që thotë opozita për emrin e kandidatit? Është real apo është fiktive dhe propagandë? Si unë e kam thënë që kanë dalë tre moskëtjerë gjejnë ushtarin rrahjen ku është. Por kjo është një lojë shumë e keqe. Opozita nëse ka bërë 43 protesta për të hequr Erion Veliajn dhe kur ti bën protesta automatikisht duhet ta kesh edhe kandidatin. Pikërisht. Lojrat që bëhen tashi unë e kam thënë edhe prapë e them pa bekimin e Sorosit nuk nuk mund të jetë kandidati për Bashkinë e Tiranës. Kështu që nuk na ngelet gjë tjetër, nuk na ngelet gjë tjetër vetëm të vëmë kandidat Aleksin tashi, se s'kemi çfarë të bëjmë tjetër. Se të gjithë ta Vëmë edhe Aleksin e ta mbyllim me Sorosin total, domethënë, të jemi, të jemi të deklaruar. Ajo që, ajo që bën përshtypje, unë nuk e shoh Ogerta Manastirliu, unë shoh Partinë Socialiste dhe Ramën në, në këto po. zgjedhje. Dhe unë e kam deklaruar, dhe prapë po e deklaroj edhe këtu ke ju, që i vetmi kandidat për të cilin janë mm. Opozita e deklaron që 500.000 vota të marra në zgjedhjet e fundit të 11 majit janë votat e Sali Berishës. Në këto, në këto kushte, duke qenë se Shqipëria sipas gjithë deklaratave është në rrezik. Shqipëria po shkon drejt humnerës, meqenëse Sali Berisha e ka deklaruar veten misionar, unë edhe nga nga ky televizion po ju bëj thirrje edhe një herë, Sali Berisha të dali të kandidojë për të marrë kryeqytetin e Shqipërisë. Është kryeqyteti i Shqipërisë. Nuk është një qytet i dorës dytë, tretë, katërt. Është kryeqyteti i Shqipërisë ku jetojnë tre çereku i shqiptarëve jetojnë në Tiranë. Sali Berisha, nëse do vërtet misionar për të fitur, për të thyer akullin dhe e ka seriozisht këtë këtë lloj beteje, atëherë të dali vetë dhe të kandidojë vetë dhe të të fitojë Bashkinë e Tiranës. Duke fituar Bashkinë e Tiranës fillon dhe thyen akullin atë atë përqendrimin që ka bërë Rama në të gjithë pushtetet që ka, qoftë edhe në pushtetin lokal. Kështu që emrat e tjerë janë emra të cilët nuk kanë asnjë lloj kontributi, nuk njihen fare nga Tirana. Zotëri, duhet njohësh qytetin. Duhet të të njohë qytetin. Kush janë kauzat, kush janë alternativat, çfarë i kanë dhënë këta persona që më dalin e më sorrollatin sa ke njëri, një herë del njëri, një herë del tjetri? Çfarë janë, çfarë kanë dhënë, çfarë kanë dhënë për Tiranën? Kush i njeh këta? Këta s'kanë bërë një artikull për Tiranën. Këta s'kanë folë një gjysmë fjale për për një gjë. Le të dalin një herë, ata që ata që duhen me dalë, le të dalin deklarojnë kundër Sorosit një herë. Kam kam që kur që kur Trumpi e shpalli organizatë kriminale, i kam thënë bëni copë letër. E dërgojeni bashkisë për t'i heq titullin. Qytetar nderi, Sorosin e kemi në Tiranë, qytetar nderi. Shkolla që është atje në Rrogozhinë ka emrin e George Sorosit. Bëjeni një copë letër, ju opozita. Jo vetëm Partia Demokratike, po të gjithë opozita. McGonigali mban akoma titullin e, e qytetarit nderit në Kukës, ai është i dënu. Kanë dalë turli lloj gjërash. Po si është e mundme që këta nuk reagojnë fare? Këta vetëm reagojnë me deklarata, bëjnë një deklaratë këtu, bëjnë një deklaratë atje. Të gjithë Sorosit janë. E politika shqiptare është e kapur nga Sorosi, nuk diskutohet që është e kapur nga Sorosi. Se janë gjithë që kanë marrë financime nga Sorosi, janë gjithë që kanë lujt politikën e Sorosit. Ne kemi 35 vjet që, që ecim me politikën e Sorosit. Ligjin e LGBT-s kush e ka bën në parlament? Kush e ngriti dorën që e futi Sorosin e bëri institucion? Ne kemi institucion kushtetues Sorosin. Bëre reformën në drejtësi. Ndryshove kushtetutën me 140 vota dhe e vute Sorosin e fute brenda. Këta edhe kur diskutojnë nëpër studio, ça thonë? Shoqëria civile. Dali thot shoqëria civile. Pra dali Sorosi. Po merrni Aleksin, veni Aleks Sorosin, kryetar bashkie. Me që doni nga shoqëria civile. Si nuk, nuk doli një i djathtë, më, unë habitem. Si nuk doli një konservator, më, si nuk gjetën një njeri këta. Po vetëm ke Sorosi do shkojnë. Ça opozitë është kjo? Opozitë me Sorosin mrena. Dali pra Sali Berisha kundër Sorosit, që, që më del e mbërtet kundër Sorosit. Të dali dhe të kandidoj. Sot ka nevojë Shqipëria. Urdhëro burrë, dil kandido. Merri votat. Thyje. Se nuk, nuk po mund Orgeta Manastirliun, por mund Edi Rama, Partinë Socialiste. Apo të gjejmë një njeri aty edhe se këta kanë edhe qef me dalë nëpër televizor, vlla, kanë qef me ja vu fotografinë mur. Boll t'ja vesh fotografinë mur, boll ta thrash televizor edhe u kënaqën këta. Ça janë këta njerëz, emra të panjohur. Ai tjetri, ai tjetri thot nuk kam staturë, unë thot. Ali Mehmeti thot nuk kam staturë, thot për për këto lloj zgjedhje. Dil më, ke marrë 20000 vota ti, po ai 20000 ajo Tabaku bëjnë 40. Pra ti e nis startin me 40000 vota. Kape, vazhdo. Qartë, qartë, qartë. Pse se bëj? Nuk kam unë staturë për këtë lloj, për këtë. Pse politikan, se s'është politikan. Nuk është politikan. Nuk, nuk mund të drejtoj qytetin, mos të jetë njeri politik. Si mos të jetë politik? Për ça t'je? Deng pa marrë, merr deng pa marrë, kot. Si është kjo? Mos ketë politik. Ça është politika? Politika është që ti të reagosh, që ti të bësh për qytetin, që ti të bësh gjë. Si, si që ka kjo? Vetëm antari, antari i partisë duhet jetë, quhet politik këtu. Po si është e mundme që këta nuk gjekan asnjë? Si është e mundme që u sorollaskan, bëjmë, bëjmë thot takime, me kë bën takime me Mediu. Mediu t'i dha deputet që boni grup parlamentar. Ilir Metës i dha deputet që boni grup parlamentar. Pra deputetët e vet janë. Me, me kë bën takime ky? Qartë. Agron, ati, God Dukës ja dha mandatin vet, ati tjetër vet, ti tjetër vet, ti tjetër, qa, qa, me, me kë bën takime? Le dali vetëm PD-ja. Le dali vetëm, më filli ka vetëm. Dali Sali Berisha vetëm me Partinë Demokratike. Shohim edhe sa, sa është forca. Si që e ka kjo? Qartë. A të bëjmë tallava, që, që të mushet mendja njerëzve, që ne po, po bëjmë këtë, po bëjmë atë, po bëjmë këtë, po bëjmë negociatë. Ça negociatë? Është turp për, për i parti, thot do bëjmë negociatë. Më. Partia më e madhe opozitare, ku njerëzit, njerëzit e shohin drejt syri se thonë, inshallah po të ndryshoj gjë. Qartë. Nuk, këtu ka vetëm një gjë. Po ja u them prap e i bëj thirrje Berishës, po nga ju. Dil kandido. Vet, lej këto filma e tallavas, ke, e ke shpall veten misionar, misionari del në krye, nuk rri në fund, as në mes, po del në krye të të, të misionit vit. Ky është mision për Shqipërinë. Do, burr, bëje, nuk do. Atëherë gjej njëri tjetër dhe pastaj Pastaj justifikohej Rama më vodhi votat. Qartë. Mirë, zoti Merkoçi ishte kënaqësi, unë falenderoj për bisedën dhe për opinionet këtu në studio si zakonisht. Faleminderit edhe juve. Ishim me zotin Fatmir Merkoçi, folëm për aktualitetin politik në vend, për situatën me Erion Veliajn në Gjykatë Kushtetuese dhe dekretin e presidentit për zgjedhjet e 9 nëntorit, si dhe për kandidatin e opozitës. Shkëputemi për pak dhe menjëherë rikthehemi. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë ku do të flasim tani për zgjedhjet vendore në Maqedoninë e Veriut, të cilat do të mbahen në datën 19 tetor. Tashmë fushata zgjedhore atje sigurisht që ka nisur me dy koalicionet e mëdha në përbërje të cilave janë maqedonët dhe shqiptarët. Megjithatë ne do të merremi më shumë me palën shqiptare, atë që na intereson më tepër, sigurisht. Unë kam kënaqësinë që në lidhje të drejtpërdrejtë me studion time tani të kem Zotin Visar Ademi i cili është kandidat për kryetar të komunës së Gostivarit, kandidat i pavarur. Zoti Ademi, shumë kënaqësi që jemi së bashku, të falenderoj. Shumë faleminderit për ftesën dhe shumë faleminderit për interesin që tregoni. Patjetër, është meqenëse ra fjala te interesi, padyshim që ne këtu në Shqipëri interesohemi për gjithë shqiptarët, gjitha trojet në Kosovë, në Maqedoni të Veriut, në Mal të Zi e kudo ku ata janë në diasporë, kështu që është edhe kënaqësi edhe detyrim nga ana tjetër. Tani, ju jeni kandidat i pavarur, nuk jeni, po themi, nën hijen e asnjë subjekti që garon në këto zgjedhje dhe me siguri që kjo nuk është, po them, parimisht e thjeshtë, kudo që të ishte, jo vetëm në Maqedoni të Veriut, po edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri. Çfarë çfarë ju shtyu të kandidoni si kandidat i pavarur për komunën e Gostivarit dhe jam kurioz. Më më shtinë problemet e mëdha që ka qyteti im i lindjes. Kemi probleme, unë i them, i quaj shpesh të mesjetës. Kemi probleme me mbeturinat, kemi probleme me qentë endacak, kanalizim, shumë familje nuk kanë ose shumë fshatra nuk kanë ujë të pijshëm, edhe si intelektual, si ekspert, si njeri i cili ka një lloj përvoje dhe ka një karrierë profesionale me institucione ndërkombëtare, me botën akademike, me shoqërinë civile, thjesht më thirri nevoja që t'i përgjigjem kësaj lloj sfide të madhe, që të marr përgjegjësitë e mia si intelektual që të jap një lloj zgjidhje për komunën, për vendin tim të lindjes. Interesante. Besoj ju e, e patët menduar hershëm këtë këtë zgjedhje që do të bënit apo ishte një një zgjedhje e momenteve të fundit para fushatës? Jo, kam folur me shumë grupe interesi, kam folur me shumë intelektualë, kam folur me shumë njerëz, edhe ato gjithmonë më kanë shtyrë drejt idesë që të kandidohem edhe më herët në Gostivar, por atëherë kam vlerësuar dhe kam kam ardhur në përfundim që mbase nuk është koha që t'i futem asaj gare, Por tani shpresoj që qyteti dhe shoqëria jonë është është pjekur më tepër, rrjetet sociale padyshim që e bëjnë të vetën, ndoshta edhe pjekuria ime ka ardhur në atë maksimumin e vet edhe vlerësova që do duhet njëherë e përgjithmonë të përgjigjem kësaj lloj kërkese që kam patur bashkëqytetarët e mi, shokët e mi, miqtë e mi, njerëzit të cilat i duan, ia duan të mirën këtij vendi, edhe kërkoj një lloj alternative. Tani, ajo që unë vendosa, e kisha vendosur më herët, është që unë nuk dua të kem as logo partiake, as amblemë partiake, thjesht doja që të futem në këtë garë si njeri i cili i vjen qyteti, njeri i cili është, thashë edhe një herë më parë, profesionist. Dhe gara është shumë e vështirë, por besoj që do jetë më në fund do ja dalim që të ngadhënjejmë dhe të fitojmë në, me partitë politike më të mëdhaja në Maqedoni. Qartë. E meqenëse, meqenëse thatë për partitë politike më të mëdhaja në Maqedoni, dihet që partitë politike të mëdhaja kudo kanë burime financiare, kanë burime njerëzore, kanë mediat në dispozicion kohor më shumë, Ndërsa kandidatët e pavarur e i kanë këto vështirësi, pra ato që janë avantazhe të partive të mëdha janë sfida për kandidatët e pavarur. Si mendoni ju, zoti Ademi, se një kandidat i pavarur mund të garojë në mënyrë të barabartë ndoshta me makineritë e mëdha partiake të tjera? Dhe kjo është edhe bukuria e sfidës, domethënë që të pa, pa shumë para, pa shumë struktura të bëni maksimumin. Ne gjithçka që bëjmë është jemi mbledhur një grup i vogël njerëzish, por ia mëshojmë shumë cilësisë. Kemi telefonin në dorë dhe po mundohemi t'i tregojmë të gjitha fenomenet devijante, devijimet e mëdha që ndodhin në shoqëri, edhe të japim zgjidhje se si do t'i zgjidhim ne këto lloj probleme. Nuk na duhet shumë, thjesht e thashë edhe një herë, telefoni, njerëzit të cilët na japin ide, por edhe normalisht vizioni jonë dhe idetë tona për projektet e ardhshme që do do duam që t'i t'i implementojmë në katërvjeçarin e ardhshëm. Në konceptin e financiar jemi modest, por kryesorja është që ne e përçojmë mesazhin deri tek qytetari ose deri tek përdoruesi i fundit, Pastaj këto i zgjedhim a janë televizioni lokale apo janë rrjetet sociale, po ja edhe edhe televizioni juaj është një platformë në të cilën ne po do ta përçojmë vizionin dhe dhe planin tonë për Gostivarin katërvjeçar të ardhmes. Qartë, ja, jam kurioz reagimi qytetar si ka qenë ndaj kandidaturës suaj, deri tani flasim. Këtu privatisht janë shumë shumë të kënaqur me ne, ma thonë që ne do votojmë për ju, por tani ajo që është shqetësuese për mua, edhe pse ne me, me jemi demokraci të themi me kushtetutë, por akoma kemi një mendësi komuniste, njerëzit frigohen shumë nga reperkusionet ose nga problemet që mund të hasin në qoftë se do të dalin fotografohen me mua, edhe thonë që na falni, kemi fëmijë për të shkolluar, kemi fëmijë për të punësuar, ne vetë jemi pjesë e kësaj administrate publike, sepse dihet botërisht më që Ballkani është e përplot me njerëz të cilat janë. pjesë e këtyre militantëve partiak apo njerëzve të cilët i punëson sektori publik, edhe nuk e marrin guximin të dalin publikisht të shprehin këtë lloj entuziazmi, këtë lloj fryme, sepse i frikohen se çfarë do ndodhë në nesër. Mirëpo privatisht na e thonë që jeni shumë, një jemi freski e madhe në këtë garë, ju pëlqen shumë që jemi një kampanjë, kemi një kampanjë pozitive, ma tepër merremi me çfarë do bëjmë nesër, sa që merremi me kundërkandidatët. Edhe kjo e ato i bën që të krijojë një lloj simpatie dhe një dashurie për ne. Thash edhe një herë, vështirësia më e madhe është që ne t'i kemi këto turmat e mëdha, sepse njerëzit nuk fuqizohen për ta bërë këtë hapin e madh e kësaj lloj mendësie kritike, sepse afër 70% janë të punësuar në administratë publike. Kur them administratë publike, mendoj edhe ministrit, edhe komuna, bashkia, i punëson ata dhe pastaj ato hakmerren, që në qoftë se do ishin me një kandidat të pavarur. Tani të dyja blloqet e kanë këtë fuqinë e madhe që të mund t'i mbrojnë anëtarët e vet. Unë jam i pavarur, nuk mund t'i mbroj, unë thjesht mund t'u jap një lloj emocioni, një lloj ideje, një lloj vizioni se çfarë do bëjmë me Gostivarin në 4 vjeçarin e ardhshëm. Kam përshtypjen që kjo nuk ndodh vetëm aty në Maqedoni të Veriut, por ndodh edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë. Ndoshta është problem ballkanik kjo puna e frikës ndaj heqjes nga puna, po ta themi kështu. Fatkeqësisht, nuk do duhej të ishte kështu. Po, për një popull i cili ka 2/3 e popullsisë me 2 dollar në ditë, ose që e ka pagën mesatare 400 euro, nuk ke se si e gjykon për vendimin që ato marrin gjatë rrugës, a? Unë i kuptoj, i mirë kuptoj, edhe pse do kisha patur dëshirë që të kemi më tepër njerëz të cilët fuqizohen, sepse kjo do kishte dhënë edhe një shtytje më të madhe opinionit publik që të shikojnë që ka edhe njerëz, por edhe njerëz tash, mu më tepër më intereson shpirti i atyre njerëzve, sa që më intereson pamja fizike dhe dalja për fotografi. Qartë. Mirë, nëse do të kalojmë pak të disa probleme, po them të komunës së Gostivarit, i trajtojmë pak bashkë. Unë jam përpjekur të informoj, megjithatë ju jeni brenda situatës dhe mund të më korrigjoni mua. Pra e kam luksin që unë të jem gabim dhe ju të më korrigjoni. Gostivari komuna ka borxhe, nëse s'gaboj, mbi 25 milion euro dhe është renditur në fund të indeksit të transparencës. Dhe kjo është për çështje që i prekin të gjithë qytetarët e komunës aty. Si do ta trajtoni ju këtë çështje? Tani, borxhi publik duhet të merret seriozisht sepse i bie që dikun çdo qytetar i Gostivarit ka dikun të afër 700 deri 800 euro per capita ose për kokë banori borxh të cilin e ka akumuluar partitë politike. Si do merrem me borxhin, do bëjmë një lloj plani afatgjatë, se s'mund të jetë afatshkurt patjetër për një periudhë 4 deri 6 vjeçare, se si mund ta rikthejmë borxhin, edhe mënyra e parë që do bëj ose vendimi i parë që do bëj është se do i heq të gjitha militantët partijak nga pagesa e komunës. Nuk e di a e dini, por dikund Gostivari ka afër 500 njerëz të cilët marrin paga dhe nuk shkojnë punë, sepse ato duan që sepse janë parti politike dhe i financojnë aktivistët dhe militantët partijak për fituar zgjedhjet parlamentare. Kjo do jetë një herë e para që do e bëjmë, që do liroj diku afër 4 milion euro në vit ose 16 milion euro për një mandat, dhe pastaj do e fusim administratën publike në një lloj monitorimi ose vrojtimi të performancës të tyre, sepse Arben Taravari e ka marrë komunën me 135 punësuar, edhe do ta përfundojë mandatin e vet partia e tij politike me 300 të punësuar. Do të thënë diku ta për dy fish më tepër të punësuar kemi nga koha 2017, a në ndërkohë kemi 40.000 banorë më pak. Do të thënë ka nevojë më pak për shërbime komunale, ndërkohë që administrata është mbi ngarkuar. Kjo do lirojë edhe një 3 milion plotësues që i bie diku ta për 7 milion vit, që i bie diku ta për 28 milion për një mandat 4 vjeçar, e cila do kthehet krejt në projekte, në mirëqenie, në zhvillim komunal të komunës Gostivarit. E para, e dyta, unë vin nga shoqëria civile, vin nga puna me USAID, me Bankën Botërore dhe kam linqe ose kam koneksione ndaja me donatorët të cilët duan të japin para për zhvillimin komunal, por kanë frikën se ato para keqpërdoren nga partitë politike ose edhe nga administrata aktuale, edhe unë do garantoj nga pavarësia ime të garantoj dhe rrjetzimi im me ata që ato para do futen dhe do shfrytëzohen siç është në planin e tyre të investimeve për Maqedoninë Perëndimore. Dhe e treta, siç është zhvilluar këtë bota, ashtu të zhvillohemi edhe ne me partneritet publiko-privat. Do të japim një koncesion ndonjë resursi natyror ose resursi komunal të komunës, ndërkohë që me parat private do investohet në atë lloj. Për shembull, mund të marrim mbeturinat. Mbeturinat mund të jenë një lloj. Atraksioni kryesor për të një kompani e cila ka know-how, ka para, ka mjete për të bërë më më të mirën e mundshme, ndërkohë që ne do të japim një koncesion për një periudhë 5 deri 7 vjeç, 7 vjet, që me qëllim që të bëjë seleksionimin, grumbullimin edhe përdorimin e mbeturinave për produkte ose për lëndë të parë në sektorin privat dhe shitjen e këtyre mbeturinave në sektorit privat me qëllim që të përmirësimit të likuiditetit dhe pasqyrës financiare të ndërmarrjes publike që merret me këtë punë, a është në borxhe të mëdha. Qartë. Një tjetër problem që do doja të diskutonim bashkë dhe që mua personalisht më ka bërë përshtypje kur e mora vesh, është që numri i këshilltarëve komunal në Gostivar është ulur nga 31 në 23, mos gaboj më korrigjoni, gjë që e forcon dominimin e partive të mëdha në këshill dhe jua bën juve më të vështirë, kam përshtypjen, nëse nuk jam gabim. Nëse jo, ju fakt këtu po? gabim jeni sepse ma pak këshilltar do ketë ma pak kërkesa dhe ma pak probleme individuale për zgjidhur, por ajo që është keq, po? Është që nga këto 8 këshilltar, shumica ose 6 që do humbasin do jenë shqiptar, me kombësi shqiptare, sepse ne kemi patur migracionin më të madh të popullsisë tonë, edhe vendimi i gjykatës kushtetuese, do me thënë e bëri që numri i këshilltarëve shqiptar të ulen në këshill. Por kjo edhe ishte një vendim i qeverisë ka patur partitë politike të cilët okay. kanë detyruar një tri të imigrojnë nga vendi. Po, për ta sqaruar dhe që ta kem dhe unë më të qartë, ky ishte një vendim i qeverisë. Ka qenë një vendim i qeverisë, sepse në censusin e fundit ato i kanë ndarë popullatën rezidente dhe popullatën jo rezidente, edhe popullata jo rezidente nuk mundet të votojnë për zgjedhjet lokale dhe kjo ka bërë që numri i banorëve nga 82.000 të bie në 52.000, kështu që edhe numri i këshilltarëve që të përfaqësoj Këshilli Komunal i Jonit të vi nga 31 në 23. Qartë. Pyetja që unë do doja të kuptoja se si ju e keni menduar strategjikisht është kjo, nëse ju arrini të fitoni, si do të bashkëveproni me Këshillin Komunal, ku qartazi është i ndarë mes dy koalicioneve të tjera të mëdha, po them, për të çuar përpara projektet. Shumë pyetje me vend është kjo. Shumë pyetje mirë është edhe këto do duhet, më thënë unë Shife, zakonisht keq përdorimet edhe koalicionet e partive politike kanë qenë kur kanë marrë tendera ose kur kanë marrë punësime partijake që unë do punësoj 7 prej mive, ndërkohë që do të përkraj të punësoj 10 prej të tuve. Unë nuk kam as logo, as militant partijak, as ushtri për të punësuar. Unë e kam qytetarin. Edhe do t'i sfidoj shumë këshilltarët partijak me projekte të cilat do t'i promovoj përpara qytetarëve, edhe nëse ato më bëjnë pengesa, atëherë do të them qytetarëve që ato nuk duan zhvillim, nuk duan progres. Në qoftë se do të duam ne që zgjidhim një kanalizim apo të bëjmë një aqua park apo të bëjmë një fushë futbolli, edhe këtë do t'ua them qytetarëve dhe për këtë më pengojnë vetëm për hasmëri politike, ata qytetarët duhet ta dinë këtë. Dhe e dyta, do fus konceptin e referendumit. Në Maqedoni kërkush nuk e ka futur deri tani referendumin, në qoftë se 10% e popullatës vendosën diçka pozitive për një çështje, atëherë Këshilli Komunal e aprovon dhe duhet ta adapton me patjetër, sepse është kërkesë dhe miratim i qytetarëve të Gostivarit. Do të thënë unë sa herë që do has në probleme, do ta fus, do ta pyes qytetarin se çfarë mendojnë ata për këto lloj vendime që kemi marrë bashkë. Në afatgjat, patjetër që nuk dua të kem luftë me Këshillin Komunal apo me partitë politike, por do mundohem që unë të jem proaktiv, të sfidoj ato me projekte dhe ato pastaj ta ndjeki rrugën time, sepse kjo është rruga e vetme, rruga e progresit, sepse do na ikin njerëzit edhe s'do kemi më kujt i drejtohemi pas 4-5 viteve, se s'ka njerëz. Qartë, qartë. Sa i takon demografisë, Gostivari është një komunë patjetër me shumicë shqiptare, megjithatë aty ka edhe pakica etnike, kam përshtypjen, turq, nuk e di se çfarë pakica të tjera se ka vlleh, janë gjithë të përfaqësuar nga pak. Në raport me pakicat etnike, ju si jeni qasur dhe çfarë perceptimi keni marrë nga ta? Qytetari nuk ka as ngjyrë, as taj përkatësi, as më është qytetari është i ka nevojat bazë. Si maqedonas, si shqiptari kanë probleme me kanalizimin, me ujin e pijshëm, me qendrën tacak, me mbeturinat, edhe unë mundohem t'i zgjidh problemet pa marrë parasysh se cilës lagje apo se cilës përkatësi etnike i përkasin. Edhe e trajtoj qytetarin mbi të gjitha këto lloj parime emocionale dhe etnike që janë shumë të rëndësishme për partitë politike, por pak të rëndësishme për mua sepse unë vi për qytetin, jo për partinë. Nuk kam as agjendë të zhvilloj partitë politike, as nuk kam edhe agjendë nacionale, për mua është rëndësishme është qyteti. Në fakt, shumë interesante kjo që thatë ju tani, sepse kur kam folur, po them, me komentues të ndryshëm të politikës në Maqedoninë e Veriut, me figura të ndryshme përfaqësimi në nivele të ndryshme politike flas, gjithmonë e kanë shqiptarë, e kanë vënë theksin tek ndasia etnike në Maqedoninë e Veriut, e cila është pjesë edhe e zgjedhjeve të përgjithshme, patjetër edhe e zgjedhjeve komunale. Ndërkohë që ju vini me një platformë tjetër që nuk e e potenconi, po them, ndasinë etnike. Dhe kjo më duket interesante. Tani, nuk e di se sa shqiptarët. Më fal ta shpjegoj, nuk ka patriotizëm më të madh se sa të të zgjidhësh një problem i cilin e ka qytetari. Nuk ka patriotizëm më të madh se sa t'i japësh një mundësi që një i ri nga Gostivari mos zgjedhë imigracionin dhe mos e zgjedhë rrugën e gurbetit. Nuk ka patriotizëm më të madh se sa t'i japësh një lloj perspektive që një i moshuar të ketë nipërit, mbesat e vet afër vetes vete. Ne nuk mund të, unë nuk them që do bëjmë do bëjmë do bëjmë mrekullinë dhe do do kthej ato që kanë ikur. Por të paktën këtyre të rinjve që kanë ngel këtu t'i jap një alternativë për Gostivarin dhe Gostivari të jetë në listën lart të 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 vendimeve që merr një i ri për të vazhduar karrierën e vet në Gostivar. Kjo besoj që është përmbi gjithë llafet boshe patriotike që i kanë partitë politike por por nuk i realizojnë. Dhe e dyta, domethënë, patriotizmi, po shikojsh, domethënë, komunat shqiptare në Maqedoninë Perëndimore, ka për plot politikanë që flasin për shqiptari, flasin për ta di unë për flamur, në ndërkohë të që nuk mund të gjesh një komunë model zhvillimor të cilin e ka pa probleme të mesjetës. Merri nga nga Likova deri në Strugë, të gjitha komunat të cilat udhëhiqen nga shqiptarë kanë probleme të mesjetës, kanë probleme me qendra ndacak, me kanalizime, me ujë, me borxh publik të madh, me imigracion të lartë. Tani, deri dhe, dhe sa vite do flasim fjalë boshe ndaja, në ndërkohë që Ju e keni e keni rrëzuar, e keni shkatërruar një komunë atje ku duhet të tregoni patriotizëm. Patriotizmi ma i madh është t'i jepni këtij populli mirëqenie, t'i jepni këtij populli vende pune, sektorin privat, ta rrisni sektorin privat, ta përmirësoni cilësinë e arsimit, e të krijoni një lloj shprese tek njerëzit që edhe këtu jetohet. Qartë, pra ju, ju, ju nuk mendoni se, po themi, në vitin 2025, me këto probleme që kemi, ligjërimi etnik dhe patriotik sjell vota, ndonëse partitë e mëdha mund ta përdorin këtë gjë, kam përshtypjen. Edhe e përdorin sigurisht. Mund të sjellin, po nuk sjellin zhvillim, sepse pastaj partitë politike kur i marrin votat e gryen, e gryen me me të madhe, sepse ato e, e mbushin tash njëherë sipas statistikave të mia 500 i ke që rrinë që rrinë te shtëpia edhe 300 i ke kështu të plot të, të punësuar, domethënë që janë shkojnë në punë, por nuk kanë një vend specifik pune, diku afër 1000 persona marrin rrogë për shkak të këtyre politikave mëdhaja, por realisht vijnë me kosto të madhe për qytetin. Unë dua që këto 7 milion që i thash më herët, që mbase edhe më tepër mund të jenë, por okay. sigurisht që 7 milion t'i kthej në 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 produktivitet, në investim, në mirëqenie për Gostivarin. Pastaj Kjo do rezultojë që të kemi edhe patriotizëm, të kemi edhe shqiptari, të kemi edhe flamur, të kemi edhe gjithçka që vjen më pas. Qartë. Edhe për të ardhur avash avash edhe drejt drejt fundit bisedës tonë, së pari mua më bëri përshtypje që për të kandiduar i pavarur në Maqedoni të Veriut për kryetar komune mjafton vetëm dy firma. Ka qenë ndryshe, ka qenë Edhe mendova se ishte, mendova se ishte shaka kjo. Po qenkësh e vërtetë në fakt. Nuk është shaka, ka qenë deri në fund, ka qenë që duhet të kesh 1% të trupit votues, por pastaj u bë një mallakam e madhe dhe nuk u mor, më faktikisht nuk u morën vesh qeveria me sistemin juridik të Maqedonisë, edhe në fund ngeli me dy firma, por unë isha e kam shpallur kandidaturën time në, në prej 9 korrik, Kur këto gjëra as nuk i kam ditur që që janë që do jenë rregull. Mjaft interesante. Kjo më bëri përshtypje. E dyta, diçka që më bën përshtypje është, nuk e di, më gjerë në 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 të gjithë Maqedoninë e Veriut duket sikur këto zgjedhje lokale, komunale kanë marrë frymën e zgjedhjeve të përgjithshme, zgjedhjeve për për parlament. Ë, nuk e di nëse është është krijuar një frymë e tillë apo është perceptim i gabuar kjo. Dhe në këtë kontekst si e sheh të ardhmen e Gostivarit në në të gjithë kontekstin e Maqedonisë së së Veriut, të qeverive të Maqedonisë së Veriut, të të partive të tjera të mëdha? Të vërtetë e keni konstatimin dhe kjo bëhet për dy arsye. Po. Arsye e para është që partitë politike e kanë prishur goxha reputacionin e vet dhe nuk kanë as projekte, as plan, as ide se si mund të i rregullojnë komunat, edhe e vetmja gjë është ta divertojnë fokusin në diçka më të madhe se sa komuna. Dhe e dyta, ato mundohen që qytetin ta nënshtrojnë dhe ta sundojnë, që pastaj si trofe ta përdorin për shkëmbim për zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Kjo është gjithçka, domethënë nënshtrimi dhe sundimi i tyre vjen për t'i treguar atij dikuj në Shkup atje që dëgjo hajt tani je i detyruar të bësh zgjedhje të parakohshme. Thashë edhe një herë unë nuk i kam këto lloj agjenda, unë vij me idenë që Gostivari është duhet të jetë zhvillohet si çdo qytet tjetër urban i Europës, po mos them i Europës edhe Ballkanit. Imagjinoni ne kemi qenë përpara të gjitha shteteve për, edhe në konceptin e, e integrimit europian, edhe në zhvillimin ekonomik, në ndërkohë që tani kemi ngelur të fundit me këtë parametra. Domethënë ne nuk mund të nuk mund të mund vetëm të matemi me një Bosnjë Hercegovinë dhe kjo vin gjithë këto probleme vijnë nga politika. Qartë, si do të jetë nesër Visar Ademi, kryetari i Komunës Gostivarit në raport me Shkupin, me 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 Këshillin e Ministrave, me Parlamentin, me kryeministrin Mickoski? Do mundohem që mos varem nga Shkupi sepse deri tani ka qenë kjo pa mospasja e ideve e ka bërë që të bashkëpunojnë me Shkupin sa herë që kërkohet lek, kërkohet para, në ndërkohë që unë do mundohem që thashë edhe një herë me partneritet publiko-privat ta fus sa ma tepër sektorin privat në zgjidhjen e problemeve komunale, e dyta është të merrem shumë me projektet ndërkombëtare, sepse atje është fuqia dhe forca ime për thithjen e këtyre fondeve që vijnë nga jashtë, a janë shumicë dhe goxha e madhe, dhe e treta, imagjinoni kryetari i komunës Gostivarit para ditë para do ditësh tha që në Gostivar vetëm 43% të, të tatimeve lokale mblidhen. Tani, ose kjo është paaftësi e tij, ose kjo është mospasje kapacitete dhe dëshire për t'i mbledhur taksat komunale. Domethënë do mundohem edhe do e rris presionin horizontal që çdokush i cili nuk paguan taksa të paguajë me qëllim që të kthehet pastaj në shërbime për për ato vetë. Ë nuk na duhet Shkupi sepse unë thashë edhe një herë unë nuk kam ushtri për të punësuar, unë kam qytetarë për të shërbyer. Unë ju falënderoj zoti Ademi për bisedën dhe për gjithçka që sollët jo vetëm si pjesë e fushatës elektorale, por që sollët edhe në ekranin këtu për shqiptarët e Shqipërisë nga Maqedonia e Veriut. Faleminderit shumë juve për interesin dhe ju përshëndes të gjithë shikuesit e juaj dhe ju uroj ditë mbarë dhe javë mbarë. Faleminderit. Ishim me kandidatin për kryetar të komunës së Gostivarit, kandidat i pavarur zotin Visar Ademi, folëm për fushatën zgjedhore për zgjedhjet komunale atje në Maqedoninë e Veriut dhe për problematikat e Gostivarit në veçanti dhe më gjerë situatën politike në lidhje me zgjedhjet lokale në Maqedoninë e Veriut. Ishte ky aktualitet edhe për sot. Ne do të shihemi sërisht javën tjetër, deri atëherë qëndroni me NTV dhe kalofshi mirë.